Ndryshe nga sa ishte premtuar, rindërtimi në Durrës nuk do të përfundojë në pranverën e këtij viti. Duket se procesi do të vazhdojë deri në vitin 2026. Referuar buxhetit të bashkisë Durrës, puna për rifurësimin e pallateve të dëmtuara nga tërmeti do të vazhdojë edhe në vitet 2024-2026. Në total, për gjatë 3 viteve, 2024-2026, Bashkia Durrës planifikon të shpenzojë mbi 870 milion lek për rindërtimin. Të pyetur mbi këtë fakt, qytetarët dursak shprehin shqetësimin duke kërkuar më shumë vëmendje për familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori 2019. Sipas tyre, investimet duhet të përqendrohen në nevojat të qytetarëve, të cilët jo vetëm kanë mbetur pa shtëpi, por nuk marrin prej 10 muajsh as bonusin e qiras. Për ne me thonë drejti mos në dhe gjo ke banesa ime, po me gjitha te gjinofje shtyrën kaq, njëzët janë për jashta, dimër, a i ka dytorjet i kara, ku dy shkojmë o gjithë gjasin kaq, pse? Ti përqendrohen, të fusin njëzët, të fusin kogën në shpshim shtpira, jo të rrinë për jashtë në peqadra, do smurët, do pletetose, janë me fëmi, janë vetë pleq, shfarët mire ka që i rria, të smurët populli, të vdesin shpejt të rrite dhe plishti, më strojnë, po futin e për shpia, po banesat, fondet paksojnë kra tjetër, më strojnë të rogat, regullo shpite banesat dhe palateve, dhe ke për të tyrë, dhe ne, kemi dhonë votën i njërën tjetër, po jetë ashtu për atë dy vjetë tjera ina. Pa gjënof, gjënof, pa ta dhe vetën e vetë ajnë, në vëndin e ati aty në që po fleket qadrat, si dhe i duket, atët menoje, po nuk e menojnë, kjo është e keqja. Dar și nu că dici, pse nu că me noin, cu e can hauin. Pse, ne i dam votën, do të arkasin për atë, njërën tjetër, ne... Kjo të argon që do më thënë, ne, për kraj me dom, a i s'pona done. S'pona do si popu, do më thënë, s'po punoj sa duhet. Ka projekte tjej, ka të... Paksoj të projekte. Mo si vesto 1 miliard fjallë vjene, a vesto 700 milion. 300 milion, hidja kjo banesa, rrugo banesa të banorve. Që përrim për jashtë, gjenaf. Ja ndërpreu edhe atë bonus e një hoqin që si e për modë e bonus. Qa të thëmë dhe, zot je bo fëmijë, ma ti... Duhet kështë përfunduar, jo të shtipë, duhet kështë përfunduar që 2 vjetë për para. Se nuk është një qameti modë për përfunduar gjithë punimet në Durrës për dëmet e tërmetit. Absolutisht jo, do thëmë këto duhet ishë, nuk është një sukses që përshtyhet. Por për kundërzi, këto duhet ishë mbaru dhe është, qatë të mund të është neglijence pushtetit lokal apo qendror, nuk e di ta them tash se ku janë fondet. Tash më thon drejtën, njerëzit janë hall. Dhe kjo është një gabim i madh për mua. Tas mendimi tim, son për vetë adhun, fatkeqësisht still, jo. Po për fat më ka bë dhe ku më hymrena. Po llogarisim në njerëz që janë hall. Shumë larg, shumë larg për mua. Për mua. Njerëzit duan të hynë mërin shtëpi vet, shkreknin, bonusin nuk ja japin më. Sa kemi ngjuh. Tani nuk e di, e di shteti tani. Po se akoma si kanë vendosur këto, shpijat janë këto për rregullohen trotuaret, shpijat i kalan ashtu. Po si le njerëzit më shirt fatit? Hën gjuna, i ku shemë shem nga tërmeti, qap qap në kjo? Se nuk është se ka një vit. Qap në që i le njerëzit në as bonus nuk ja jep. Si kemi të gjurë në televizor për ditë më gjësë si flitet. Muaj i fundit i qiras, që morën 2500 familje të pastreja nga buxheti i shtetit, ishte prilli i vitit 2023, dërsa pas zgjedhjeve të 14 majit, qeveria Rama nuk ka miratuar asnjë vendim në lidhje me subvencionin e qiras për këto familje, ndërkohë që mbetet i lartë numri i pallateve ku nuk është kryer asnjë ndërhyrje që nga nëntori i vitit 2019.